Mëngjesi dhe bekime pa fund të gjithë juve, vëllezër, motra, miq. Ju uroj që së pari të keni pas një vikend të bukur, një vikend të bekuar, një kohë adhurimi, lavdrimi dhe duke marrë nga fjala të dielën në shërbesat kudo që keni vijuar. Uroj që të keni qenë mirë me shëndet dhe mirë si u gjej në këtë fillim të javës, një këtë ditë të re, së bashku, një devocion të mëngjesit, të fillojmë ditën duke marrë nga një diçka e madhe e freskët që vetëm Perëndia mund na jep nga fjala e tij. Unë do të vazhdoj të flas me atë një moment me Jezusin që mund të jetë shumë e rëndësishme për jetën tonë dhe mund të jetë një pikë these për jetën tonë. Sot do të fokusohem tek pasazhi i Ungjillit sipas Gjonit, kapitulli i 5. Do të lexojmë së bashku nga vargu 1 deri në vargun 15. Dhe pastaj do t'inkrajohemi diçka nga fjala e Perëndis për ditën e sotit. Ungjilli sipas Gjonit, kapitulli 5, nga vargu 1 deri në vargun 15. Pas këtyre ngjarjeve, ishte një fest e judejve dhe Jezusi u ngjit në Jerusalem. Në Jerusalem afër portës së dhëmbëve, është një pellk që në hebrejisht quhet Betesda, dhe ka 5 portikë. Nën to dergje është një numër i madh të lëngurësh, të verbër, të qallë, të paralizuar, të cilët prisnin lëvizjen e ujit. Sepse një angel, ko pas kohe, zbriste në pellg dhe e lëvizte ujin, dhe i pari që hynte, mbasi uji ishte lëvizur, shërohin nga çdo smundje që të kishte. Aty ishte njëri i lënguar prej 38 vjetësh. Jezus duke parë shtrirë dhe duke ditur se prej shumë kohësh ishte në atë gjendje i tha, atë dëshiron të shërohesh. I lënguri u përgjigj Zotë, unë s'kam njëri që kur levizu i të me fusë në pelk, dhe ndërsa unë po shkoj, një tjetë zbret para meje. Jezus i tha, qo merë vigun tënë dhe ecë. Njëri u shërua në atë qast e mori vigun e ti dhe eci. Atë dit ishte e shtunë. Prandaj, judejt i than ati që është shëruar. Është e shtunë, nuk është e lisme për ty të ngresh vigun tënë. Ajo përgjigj atyre, ajë që më shëroj me tha, merë vigun tënë dhe ecë. Atëherë ata pyetën kush është ai që të tha merë vigun tënë dhe ecë, por ai që ishte shëruar nuk e dinte kush ishte, sepse Jezusi ishte larguar për shkak të turmës që ishte në atë vend. Më vonë Jezusi e gjetën në tempull i tha, ja ti u shërove, mos më kato më që të mos bëhet një gjë më keqe. Ai njëri shkoi dhe u tregoi judejve se Jezusi ishte ai që e shëroi.
është një ngjarje shumë interesante. Biblia tregon që ishte një vend aty, sikur një pishinë, ku shumë të sëmurë me sëmurë të ndryshme, lëngatë të ndryshme, që ndërën aty, sepse aty në moment të caktuar dërgoi një angel nga Perëndia. Dhe angel dhe liviste ujin. Në atë moment kur liviste ujin, shikoni sa interesant çfarë thot Biblia, thot që kushdo me çfarë do smundje, problemi, lëngate që futej i pari aty mrena, në ujë kur liviste uji, shëroi nga çdo smundje dhe lëngatë që kishte. Tani Biblia tregon që aty ishte një njeri i paralizuar për 38 vite. 38 vite është gjysa jetës së njeriu. A ishte për 38 vite i paralizuar. Dhe tani, më dhimbshme se gjithçka tjetër, ishte kjo, sepse kur Jezusi i thot atij njeriu, a dëshiron të shërohesh? A i thot, unë dua, por nuk kam bëjtu asë kush me mua. Mi gjithashtu, kjo gjë është të dhimbshme, por është e vërtet. Nga njëherë kur ne personalisht, apo dikush mund të kalojnë në për një periudhë të gjatë, ndoshta me dhimbje, me sëmundje, me probleme, e dhimbshmja është që duket sikur edhe të gjithë njerëzit tjerë rreth nesh do të na lanë, sepse mërzitet, duket që janë mërzitur duke na shërbyer. Duket sikur edhe ne vetë mërzitem duke i shërbyer të tjerëve. Por çfarë është e vërteta? Është kjo. Edhe ky njeri i tregon Jezusit, Zot, unë dua, por s'kam bet askush me mua. Vetmia është gjë shumë e dhimbshme. Kur sa rrej, kur unë kam lexuar për herë të parë dhe kam dëgjuar këtë dëshmi, kur kanë pyet nënën Terezë dhe i kanë thënë, nëna Terezë ti ke udhëtuar në për shumë vende të botës. Po cila ka qenë dhimbja apo sëmundja më e madhe që ti e ke vrejtur në jetën njerëzve? Dhe ajo pa nëmrua një e së dy, ajo thot vetmia. Të jesh i vetmuar është një dhimbje shumë e rëndë për jetat tona. Por nëse ti dhe une mund të jemi duke u ndjerë këtë njërë, që ku të gjithë në kanë lonë për rrëth, unë kam një fjalë inkurajimi për ty, që Jezus është ende pranë teje. Ai nuk të lënë dhe nuk të braktis, ai kështu të ka premtuar. Ai kur nuk në lënë dhe kur nuk në braktis, ai do tjetë me ne, dhe në mbrëm të botës për desa ne zxedhim të hecim më të. Tani, Jezus i thot, a dëshërën të shërohësh? Dhe kur a i përgjit e kështu, a i përgjit sepse thot, tani kur levizu i, gjithë mund të kur shkrin për prajme e. Dhe unë dua sa të ju them dhe shka juve. Ky njëri paralizuar për gjitha këto vite, a i nuk e dinte me këndë po fliste. Dhe unë të shpesh nuk e njohim prezencën e Zotit tonë pranesh. A njëri po fliste me atë që dërgon të angelin ko pas kohë për të levizur ujë dhe tashti kishte ardhur vetë. Dhe Jezusi është pranesh dhe Jezusi i thot të paralizuarit me rrëvigun tonë dhe ecë dhe i qodë në kom i shërura plotësisht dhe ecë në për rrugë. Tani, një gjë që është të dhimbshme është kjo. Në këto gjitha 30 vite si kur besimtar dhe mbi 20 vite tani si kur pastor, unë kam vrejtu që të kjetë njerëzë mund të pranoha qëfar do mrekullije, qëfar do shërimi. Por kur thua që është bërë në emër të Jezusit, ata dëshirojnë të mëshefin. Ata nuk dëshirojnë të pranojnë. Unë kam pasë rastet tila shumë në jetën time. Por, edhe në këtë rast, ishin disa njerëz që në vend që të shikonin se çfarë mrekullie kishte ndodhur në jetën e këtij të paralizuari, ata shikonin se ai mbarte vigun. Shikoni edhe një herë, në vend që të shikonin se mrekullia ishte që ai i paralizuar për 38 vite që ka mundë të jenë shumë i njohur për gjithë njerëzit, ai tani po ecë, në vend që të duart rrokasin për këtë mrekulli, ata fillojnë të gjykojnë që ai po bën diçka një ditë që ishte ndaluar. E Jezusi thot, të shtunat janë bërë për njerëzit e jo njerëzit për të shtunat. Dhe tani,
Ky njëri thot, unë nuk të ndi, sepse nuk e di kush më ka shëruar, por ai që më ka shëruar, më ka thonë merë vigun tonë dhe ecë. Dhe tani e përfundimi e mesajët është kjo. Më vonë Jezu të takoj këtë njëri në tempull, dhe i tha, ja ti o shërove, mos më ka to më që të bëhet një gjë më keqe. Tani, pyetja ime është, a ka gjë më të keqe dhe më të rëndë, më të vështirë se sa, me qenë 38 vite i paralizuar? Edhe unë kam mënduar dhe kam thonë, ndoshta edhe jo. Por, e mbaj mend kur kam dëgjuar një thanje dhe thotë kështu, po ka diçka më të vështirë se sa 38 vite me qenë i paralizuar. Është të mendosh se do të shkosh në parajs dhe përfundosh në ferr. Të mendosh se do të shkosh në parajs dhe përfundosh në ferr. Dhe tani, Jezu i thotë këtij, ti o shërove, po shko dhe mos më kato me. Bëj një jetë tjetër. Bëj gjërat ndryshe në jetën tënde. Miq i dashur, nëse ti ndjesh sot që të gjithë të kanë lënë, unë të premtoj në ditën e kësaj fjale se ti nuk je vetëm. Jezusi është pranë teje. Angjëllët janë afër teje me të shërbyer ty. Por ka edhe vëllezër dhe motra që mund të lutën dhe mësojnë për teje. Ndoshta askush ka mbetur të dhonë ty dhe mua një hap përpara. Por kur Jezusi është pranë nesh, ai do të na shtyj dy hapa përpara. Dhe uroj që ti dhe unë të jetojmë një jetë që pasi jemi shëruar dhe shliruar, të jetojmë një jetë pendimi, duke kthyer shpinën me katet e botës dhe duke synuar drejt shpërblimit të madh qiellit. Le të lutemi bashkë. Atë Perëndi, unë dua të falenderoj ty për këtë mesazh, Zot, për këtë tregim që sot ti na kujton, Zot, që nëse të gjithë mund na lënë na praktikisin, ti kur nuk na lëdhe na praktikisë, Zot. Perëndi, nëse ne kemi pritur, Zot, ashtu Zot, sikur ata njerëz të jetë të sëmurë, Zot, për një lëvizje uji, për një val, Zot. Nëse Zot kanë kaluar shumë val në jetën tonë dhe ne nuk i kemi përjetuar, unë lutëm që tani të përjetojmë një val të re, freskie, shërimi, qlirimi, një val, Zot, që ti, Zot, në rri me kam, në restoran, një val, Zot, që ti në bënë për një shetë, Zot, të kalim në anën tjetër. Falëndejtë, Zot, që ti e pranë nesh, ne i bekojmë, gjdo vladhë dhe motër, e nga ana fizike, nga ana frimore, sa herë, Zot, që ndoshtë ta jemi ndjetë e lanën nga ta, Zot, ne i falim dhe i bekojmë në emrin ton, por një tinkë, o, Zot, ne duham të kërkojmë falje, sa herë, Zot, që tjeret, janë ndjerë të lanën të praktisën nga ana jonë. Dhe lutëm, o, Zot, ti, o, Zot, në restaura, me familjarët fizikë, me familjarët frimorë, dhe me njerës të punës, apo ku do që jemi. Perëndi, ne të bekojmë ty, dhe bekojmë, o, Zot, fuqinë e fjales të anën bi jetat tona. Lutëm për një të napesh një ditë të bekuar, një ditë, o, Zot, të udhëheqë për teje, një ditë, o, Zot, ku ne do të lavdrojmë emrin tonë, ku do që jemi, në shkollë, në punë, apo në shtëpi. Le të invokoj Zotin në çdo sferë të jetës tonë. Lutëm për këto gjëra në emrin e Jezus. Amen, amen, amen. Paqja dhe gëzimi i Zotit qofshin me ju, kudo që jeni, Zot, mos harroni. Jezusi është pranë teje. Zot bekofshëm.